nuk ka kushtetut evropiane që thotë që deputeti është i detyruar me nejt në sallë. Srim na, për na merr mandatin, okay, kur të vinë as deputet tjerë nuk rrinë. As ata s'rrinë. Na aty ja merr mandatin. Kur të harxhohet lista, çka bëjmë? Me që hynëm edhe me gjasë ishe pashmangshme, unë për pak munduna me gjetë edhe besoj në formë të qartë mandej edhe e trajtojmë. Ama unë muj me citu, veç që arsyetimi i lëvizjeve vendosje mbi atë faktin e kryer në perspektivën e tyne që ka fillu procedura e 60 ditëshit, ish edhe ky aktgjykimi i famshëm tashmë që na u soll në tavolinë i vitit 2011, ku interpretimi mbi atë nenin që tash e gjejmë shpejt për prezencën e deputetëve në sallë, ish që deputetët duhet të jenë apo janë të obliguar të qëndrojnë në sallë. Më thonë në çfarë tash mbi një lloj gjykimi edhe politik, edhe shoqëror, edhe çfarë do lloj parametri që ti ja vendos një masë të tillë, duket absurde që një instancë, qoftë edhe ajo edhe gjykata kushtetuese, me ndërhy në vullnetin ose në pamundësimin e deputetit për me pas revolt mbrana parlamentit, e revolta mundet më u shpreh edhe me dalje nga salla. Më thonë, unë veç që të krahasim po të me bo për me dhënë të dy palëve të drejtë, sepse parimi kur vlen për të secilën palë, jo pse dikush ka më shumë të drejtë ose ja. Pra kur lëvizja vetëvendosje nuk ka qëndruar në sallë për zgjedhjen në procesin e zgjedhjes së presidentit Hashim Thaçi në atë kohë, ka pas të drejtë, sepse ka shpreh revolt politike dhe qëndrim politik për mos me qëndru në sallë ndaj një emri. Veç gaz ka pas drejt me shtin salla me Po, do më thonë, qëndrimi politik shprehet edhe rezistenca me format që i kemi pa, edhe me revoltën që ti e shpreh për me dalë, mos me nejt mrana sallës së kuvendit. Pra, nuk ka mundësi një instancë, edhe qoftë thash gjykata kushtetuese, me thonë me detyru ty me të lidh aty me pranga, me thonë rri mrana sallës se po zhvillohet procedura për zgjedhjen e presidentit. Prandaj, mbi këtë parim, edhe opozita nuk do të thonë ka plotësisht të drejtë mos me nejt në sallë kur zgjedhet ose nis procedura për me u zgjedh Glauko Njufca president. Absolutisht, sepse është çfarë që nisëm me shpjegu, parimi i mandatit lirë. Kushtetuta pra thotë, deputeti nuk i nënshtrohet asnjë mandati detyrues. Nuk ka kushtetut evropiane që thotë që deputeti është i detyruar me nejt në sallë. Aktgjykimi 2011 për kthehemi. Aktgjykimi e përdor fjalën deputetët duhet të ndjehen të obliguar. Edhe është një vlerësim moralizues më shumë, po është i drejtë për gjykatës, kur ajo thonë në sensin që nëse je deputet, ti ki funksionin më të rëndësishëm, seancat më të rëndësishme janë kur zgjedhet qeveria dhe kur zgjedhet presidenti, ti thua më seancat më të rëndësishme. Kjo ufrimi e aktgjykimit. Nëse je deputet, ti ja vjen çdo seanca ja kur. Po nëse ti ki qëndrim politik, që po don me pengu një shumicë parlamentare me zgjedhjen e president, ti del prej sallës dhe është veprim politik. Për më tepër deputeti gëzon imunitet edhe për çdo veprim, edhe vendim që merr brenda kuvendit, dhe imuniteti parlamentar mbron ato prej pasojave. Unë kur nuk rrin sallë, bëj veprim politik. Mu ndodh, për shembull, shkoj në kuvend të Kosovës, unë ndaj ditën që kam shkuar në seancë. Shkoj edhe çuna shkojnë zyre, nuk rri në sallë, sepse është qendrim politik, du me pa mundësu një vot. Ata citoj, prof, ma ne e vazhdojmë diskutimin, për aq sa kemi, si më thonë, material. Edhe e shfaqim ndërkohë që me pa e kemi citu drejt. Dhe më thonë, paragrafi 83 nëse nuk jem gabim, thot në këto rrethana, pra në rrethanat që ka para pa edhe manat, të gjithë 120 deputetët e kuvendit duhet të ndjehen të obliguar sipas kushtetutës, ligjit për deputetët rregullore së punës së kuvendit, kodit të sjelljes, të marrin pjesë në seancat plenare të kuvendit dhe të përkrajnë procedurat që parashihen aty. Por mbi të gjitha, një obligim vis-a-vis për njerëzit e Kosovës që i zgjodhen ata. Pra këto sot që ju keni një detyrim edhe ndaj qytetarëve që ju kanë votu. Po, nëse lexojmë fjalën me kujdes, të duhet të ndjehen të obliguar. Ti mendon që gjyqtarët s'kan ditë me thonë jeni të detyruar me nejt? Se duhet të ndjehen të obliguar, është fjali jo juridike, ti po vren është në rrafshin e ndjesisë subjektive, e vlerësimit subjektiv. Për me nejt në sallë. Vlerësimit subjektiv.
me dashur gjykata me thonë, që s'mund ta thot kurrë, e kishte thonë ma qartë, ma drejt për drejt. Ju s'ka pas nevojë për kaq shumë fjalë. E thot, deputetë janë detyruar me nejnë sallë. Po tani duhet më na kallëzon neve çka nëse nuk rrim tani në çast situatë. Besoj hipotetikisht. Çka, më na marr mandatin? Çka? Më na marr rrogën çka? S'mundesh atë më i bë. Prandaj kanë duhet ndjen në detyruar me përdor fjali të tilla me përshkru, qëllimi ka qenë me përshkru rolin e deputetit. Pra nëse ti vjen në një seancë, ti vjen seancat e rëndësishme të kuvendit. Por në këtë rast, gjykata edhe unë që shtu jemi, vendimi do dalë shpejt, nuk do ta thot as kësira, s'do thot asnjëherë as një gjykatë në botë vende demokratike që ti je detyruar me nejt në një mbledhje të caktuar. Si e detyruar të vetë? Nuk mundesh. Se që pëzom, na mune më shku në absurdin e kësaj, na srim na, për na merr mandatin, okay, kur të vinë as deputet tjerë nuk rrin. As ata s'rrin. Na aty ne merr mandatin. Kur të harxhohet lista, çka bëjmë? Shkojmë zgjedhje. Se s'ka më deputet. Kështu që s'muna me, do të thonë se hym në interpretime të këtij lloji, që s'kan logjik juridike, kanë vetëm logjik politike, se kjo në fakt është shkencë. Për këto bëhen studimet. Do të thonë, nëse nuk e kena logjikën juridike interpretimit, që nuk kupton që norma nuk lexohet veç çu është e shkruar, po përfaqëson një histori civilizuese, se krejt nene që i kemi na, njerëzimi ka bërë lufta për ato. Janë bërë revolucione, në perëndim, për më prodhuar këtë norma. Një nga revolucionet që u bë për shembull është kjo e mandatit lirë, e mandatit kufizum. Mas revolucionit francez, nëse më lejo dy fjali. Para revolucionit francez u kon fuqi koncepti që që ka pas kuptimin që pushteti ka origjinë hynore, kanë thënë mbreti është i lidhur me Zotin dhe i dërgumi i Zotit me na çeverit neve këtu. Mas revolucionit francez, origjina e pushtetit nuk u ka më hynore, u ka toksore, ka thonë mbreti ka ja kanë prej kokën mbreti në revolucion. Kanë thonë pushteti, ky mbreti kanë thonë ka si na krejt. Mos i koketi si na, ti s'kime ko i përreshëm, kime ko me mandat, mos i koketi si na, se na kanë amenuar që Zoti ty. Edhe kanë thonë pushteti, mbreti do të mu kornizon kushtetut. Kushtetuta ekziston për një arsye me kornizu pushtetin dhe është instrument kundër mazhoritar. Që sa do e modho shumica, në kushtetut prapë. I nështrosh. Edhe amandamentimi që thash, që është i rëndësishëm se pe ktheja temë. Çdo kushtetutë evropiane, i ka ato që quhen që tham normat e përjetshme, të pandryshueshme. S'ka shumicë, nëse i bëjmë na 2/3 e dy feshta. Na s'mujmë ndru karakterin demokratik të kushtetutës së Kosovës. S'mujmë paksu drejtat dhe lidhjet e njeriut. S'ka me vot nuk bën ato gjëra. Pra janë kufi që s'mund kalohen. Nëse se kuptojmë çështo kushtetutën, na kthejmë në një instrument që përdoret për ditë pa kontekst. Edhe po e them edhe një herë në diçka që më thon kuvend. Për shembull mbrom. Kush ka përfaqësuar lëvizjen vetëvendosje në debat të shtatë, isha dhune. Për me interpretu, ministri i financave. A mendoni që një ministër i financave si më ardhën këtu sot, nëse ka debat këtu për buxhet, të garantoj që nuk vi. Unë çështje që i diskutoj për buxhetin, çështje që i di. Për buxhet e thirrim kolegin tim Arben Mustafa. S'muna me mutall me publikun, që serioziteti i procesit është tregues moral i qëllimeve. Profesor, për fund se jemi gati në fund të këtij episodit parë, edhe nështë tam duhet dhe me disa nënpytje kështu më të ndërprej herë pas here, se me siguri edhe ata që na shohin e dëgjojnë, dojnë me pa, me thonë me amën të edhe vetë emisionit, ka pushkon ky shteg. Të më thonë çfarë drejtimi, edhe a e ka një rezultat, edhe besoj unë për qytetarët e këtij veni, rezultati është një kërkesë minimale, që me ofru stabilitet dhe jo kriza. Në kuptimin ose në një lexim politik të situatës, edhe pse normat na gjejnë pak shtegun, me siguri kanë me na orientu në një shteg ose në një tjetër. Në leximin politik të situatës, dekreti i presidentes ka ndodhur, data e zgjedhjeve do të caktohet. Potencialisht ne interpretim ose një masë e përkohshme që mund të vijë pe gjykatës kushtetuese ose jo. Nëse gjykata thotë që në të dyja rastet, pra hipotetike, nëse thotë që dekreti është antikushtetues, duhet pritet 60 ditësh në rastin që jep lëvizjes vetëvendosje të drejtë, ose në rastin që nuk i jep lëvizjes vetëvendosje të drejtë dhe shkohet në zgjedhje. Nëse parashihet një situatë obstruksioneve tjera mbrana këtyne afateve që duhet me mbrije dhe për zgjedhje, për shembull duhet pam që nuk mori pjesë në takimet konsultative, çka nëse nuk merr pjesë edhe në zgjedhje, më thonë një herë me kalu te skenarët e gjykatës kushtetuese,
dekreti, zgjedhjet e kështu me radhë. Që atë diskutojmë hipotetikisht. Unë mendoj që nuk do të ketë as mos përkohsh me as dorëzim. Dekreti do zgjedhet maksimalisht do të mohen me 19 prill. 19 prill. S'mund shtyhen për të 45 ditë. Në rastin tjetër, sipas interpretimit vendosur, zgjedhjet mund të mohen në mes të qershorit, se nëse është interpretimi 60 ditë, 5 mars duhet sa 5 prill, 5 maj. Më fal. 5 mars, 5 maj. Po do të thonë veç me 2 muaj puna po. 60 ditë. Po. Nëse 5 maj janë 60 ditë, prej atu mundemi për 45 ditë me organizu zgjedhjet, që do të thotë prap do dalim ka fundi i qershorit. Pra, edhe në variantin e vetëvendosjes zgjedhjet nuk shkojnë për të qershorit. E tash më përgjigj pyetjen e ju, në dy variantet pra zgjedhjet do të ketë vendi.